dishim se atë që Allahu Gjelleshanu në rrugë të drejtë e udhëzon, nuk ka kush që nga e rrugë ta humbë, largon lajthit dhe devion. Dhe ata që Allahu Subhanahu wa Ta'ala me të drejtën e ti, me urtësinë dhe butësinë e ti e humbë, nuk ka kush që e udhëzon. Dhe fjalët më të mira janë të Allahut. E udhëzimi më i mirë është i Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Dhe veprat e këqija, të kota dhe të sherrit janë risit, bidatet, ato që në humbje. E humbja qënë në zjarin e xhehenemit, Allahu të gjithë dhe nga i në mbroft. Vëllezër të dashur në Islam, si pas datës së sodit, thuaj se nuk kemi rrugdalje me folë rreth domethënies së kësaj datës, 28 nëntori. Por këtë çështje une fillimisht do ta shqirtoj sipas aspektit islam, themelimin apo rëndësia e themelimit të shtetit. Thuaj një grup i konsideruar të dietarëve islam e lidhin aq ngusht ekzistencën, themelimin e shtetit me përparimin, ecjen dhe zbatimin e urdhrave të Allahut në tokë. Sa që ato e kanë lidh aq ngusht, që muslimonët, pa pasur një shtet të tire, nuk mundet të adhurojnë lirisht edhe Allahun Subhanahu wa Ta'ala. Dhe me thonë ato e adhurojnë, por ndoshta me friga, si që edhim situatën që ka ishte në Mekke e kështu me radhë. Por vlezër një gjë me rëndësi që është që shumica e njerëzve mund të thëmë nuk e din, boj fjalë për popullin tonë. Ndërtimi dhe themelimi i shtetit nuk është qëllimi final. Nuk është ndërtimi i shtetit qëllimi final. E ndërtuam në shtetin dhe u kri puna. E morëm ne, pavarësi dhe elhamdulillah ja kemi arrit qëllimit. A e dini se një gjë e tillë në Islam, çfarë roli lun, ajo është vetëm se mjet. Themelimi, ndërtimi i shtetit është mjet. Ndërtimi i shtetit është mjet. Çfarë mjeti? Për me i realizu nëpërmjet atij shtetit nevojat e popullit, nevojat e qytetarëve, me ju afru atyre siguri, paqë e kështu me radhë. Unë do të flas diçka që është shumë me rëndësi. Do të flas për popullin ton shqiptar prej kur ekziston në Ballkan. Nëse kthehesh vllat të gjurmojsh një gjë e tillë, do të arrish deri te para 4.000 viteve dhe thonë ndoshta edhe më herët që nuk dim se kur. Dhe më thonë saktësisht. Ati ku gjindena. Nëse flasim për serbët dhe gjithë slavët kur kanë ardhur, kur thëmë para 4.000 viteve, çka i bjen kjo? Edhe para lindjes Isaut a.s. gati 3.000 vite. Slavët këto tjerë gjithë kur kanë ardhur, si pas Isaut, kalendari që ne shkojmë ka qenë dikund viti, sa viti 600. Thonë mira vite pas. Interesant ardhja e tire me shumic, e bën për shembull që në aspektin fetar të udhëheqen një pjesë e shqiptarëve të cilët ishin juk, të udhëheqin të lutjet e tire, e të kështu me radhë, në gjuhën grekisht e kush? Shqiptarët e jugut. Shqiptarët që ishin nga ana e veriut, lutjet e tire, lutjet e gjitha rritet e tire fetare i banin në gjuhën slavishte. Kurse shqiptarët të cilët ishin nga ana e lindjes, ato ishin me kishën katolike dhe kështu luteshin, rritet e tire i banin në cilën gjuhë? Në gjuhën latine. Dhe një gjë e tillë vëllezër as pak nuk ju pengon të shqiptarëve, përse parasijet e kisha, si cili prift edhe ai i slavishtes, edhe ai në gjuhën greke, edhe kikon në gjuhën latine, thonë të ne të gjithë jemi vëllezër. Me kohë fillon pastaj këto fuqit e mëdha, si slavët, si grekët, si ana tjetër latine, me ju marë shqiptarëve edhe tokë, me i marë shqiptarëve edhe ato që e posedonin. Dhe përsëri nuk kënë dëgju që ju në qua atëhere me luftu pse serbët e kanë marë këtë vend,
Dhe me thonë bëhet fjala kur? Para ardhjes së Osmanlive. Pasaj kur arriti fundi i shekullit gati 13, gati se shqiptarët për atë se dominon të kishat si ajo e greke në anën e jugut, si ajo slavishte në veri dhe ko në lindje kisha latine. Edhe thuaj shqiptarët filluan, se ato ishin fuqi, edhe gjuhën e tire, edhe afërsia me to, bashkëpunimi, martesat e kështu me radhë. Dhe nuk kishin as pak të drejt që lutjet e tire në për kishat t'i bonin gjuhën shqipe. Dhe ti imagjino, një gjuhë e tillë ti dihet se don apo s'don, largohesh nga identiteti, largohesh nga gjuha jote. Me ardhjen e Osmanlive në Ballkan, të cilët atë që e ua premtun edhe e zbatun, fillun pastaj ato në përmjet asaj që erdhen, edhe me pranimin e shqiptarve, islamin, ashtu me shumic, fillun pastaj perandoria osmane, me u akthi shqiptarve, edhe trojet e tire, vendet e tire, që i mur greku, që i mur bulgari, që i mur sërbi, malazezet, e kështu me radh, e kështu me radh. Dhe atëherë interesant, të gjithë këto krishterë që ishin, ortodoks apo katolik, tërë ato vite që Osmanlit, 500 e sa vite, kanë sundu në Ballkan, vetëm aterion që gjoja se po qonan e kundra këti okupatorit, e kështu me radh, e kështu me radh. Ma herët, zoni nuk ju kanë dhi. Para ardhjes së Osmanlive, gjithë kanë jetu vlezër. Me atë parolën, me të vërtet, krishterët janë vlezër. Edhe një gjotë të tillë, nuk o fare gabim. Ashtu është ajo, si pas atire. Kështu me vlezër deri të flasim, kapituloj shteti perandoria osmane, çdo perandori e ka fundin e saj. Po s'ka dyshim edhe kur ndodhin edhe gabimet, edhe atëherë Allahu subhanahu wa taala i mëson muslimanët që të mësohen ato prej gabimeve të tyre. Po është interesant kur erdhi viti do të flasim pak shkurtimisht, 1912 u themelu shteti shqiptar. A e dini vlezër se mbi 60% e teritorit shqiptar fare nuk boni pjesë në atë republik ku ajo u themelu në vitin 1912. Shiqo Dardania, ku zemra asaj është Kosova, e cila shtriheshte prej Shkupit deri në Nish. Ajo mbeti larg kësaj çështje. Apo Ilirida, që fillon të prej Shkupit, Tetov, Gostivar, Kërçove, kështu me radhë. Ajo mbeti jashtë këtij shteti. Pastaj Malësia e Madhe, pastaj Qamëria, pastaj vendet tjera që janë sot në Malë të Zi, të gjitha këto mbetën jashtë teritorit shqiptar. Dhe me thonë më tepër se 60% e pronës e teritorit fare nuk boni pjesë në themelimin apo nuk i përfshiti shteti i ri shqiptar, ashtu dihet ishte edhe dëshira e shteteve tjera evropiane, kapitaliste dhe të forta. Unë do të them diçka e cila shumë me rëndësi që e hasim ne dita ditës. Shiqoni vlezër, ne për shembull, si në Kosovë apo vende tjera, është interesant, s'ka dyshim se jena shumic. Tërë këtire viteve shqiptarët musliman i kanë mbrojt trojet e tire, e kanë mbrojt gjuhën, dhe tamam kanë luftu kundra ati që e ka pas emrin dushman. Kurse sot shiqoni, sulmet më të mëdhonja që bohen kundra shqiptarëve musliman. Sa që është për me u trondit ajo që ka ndodhë para 2 ditëve apo 3 ditëve, unë nuk ceki emra, por bashkëshortja një artisti e mbulur, dhe me thonë me mbules islame, i ka marrë fëmijët e saj, njën 9 vjeç edhe tjetri pak ma i vogël, prej shkollet kthehet në shtëpi. Del një mbeturin e sërbit dhe ja ofendon fejen, pse e shem me shami. Ja ofendon fejen. Ja ofendon pejgamberin sallallahu aleyhi ve sellem. Ja ofendon shamin dhe thot, ju këtu nuk keni vend. E kush e mbrojti atë vend? Ato afër 200 xhamia që u djegën, çka ishin? A ishin xhamiat e muslimanëve shqiptar? Një kish nuk u dëmtu. Të gjithë ato që luftun ishin musliman.
të gjithë ato që i vujtën ishin shqiptar musliman. A e shikoni vlezër, çfarë sulme bohen dita ditës dhe ne heshtim. Dhe ato që duhet me folin, nuk folin. Një lloj si në kohën e Othmanit radiallahu ta'ala anhu, kur shkojshin ato xhavarixhët ta luftojnë, ta largojnë prej postit, një ditë erdhi Abdullah ibn Omeri dhe ju tha atyre, vallahe, si kur këto punë t'i bon të baba jem Omeri, do t'a mbill shikojen. Zoni nuk du t'i ndëgjoheshte, por Othmani është ki, pak ma i but, prandaj ju folni. Neve vlezër, edhe në vendet tona nëse e shikon, kjo çështje duhet për të më marrë masa urgjente, me u gjet ai mbeturinë e sklavit dhe me u dënu ashpër. Por dinja, se atë të cilët e kanë dorë shtetin dhe duhet me dënu, ato një frymëzim të tillë edhe mo e ushqenjë. Ato ma tjerët, ma herët, i burgoshin hoxhallarët. Këto tjerët i motivojnë në aspekte tjera. Edhe prandaj, gjendja jonë është me të vërtet mjerim. Prandaj kur i kthehesh vetës është dregull. Ne shtet, për çfarë shtet? Ne ofendohena, ne nënçmohena, e ne ishim ato të cilët vujtëm. Ne u vram, u prem, u masakrum, gratë tona, nonat tona u dhunum prej sërbëve. Dhe tash mbeturinat e sërbëve na akuzojnë neve, ju si jeni patriot, ju kështu e gjëra tjera. Të gjëjon me të vërtet, prandaj çka thash, themelimi i shtetit as pak nuk është qëllimi final, para është një mjet me të cilën arrin me i realizu nevojat e qytetarëve, nevojat e njerëzve e kështu me radhë. Unë e vlezër, për to minuta që kam betë sa i përket hutbe së parë, pa tjetër të kthejem dhe të vazhdoj me ato hutbe që kemi fillu, ku Allahu subhanahu wa ta'ala thot, ja ejuhalladhina amenu, la tuqaddimu bejne jedej Allahi wa rasulihi, wattaqullah, inna Allahe semiun alim. Ajeti në surën Hujurat, surja Hujurat vlezër i ka 18 ajete. Në këtë sure Allahu Gjelleshanu ka drejtuar 6 thirrje. 5 prej tyre thirrjeve Allahu a drejton muslimanëve. Thot ja ejuhalladhina amenu. E 6-ta atë Allahu ja drejton gjithë njerëzimit dhe thot ja ejuhennas. O ju njerëz. Surja Hujurat ne edhe në hutben e kaluar folëm rreth kësaj surës dhe rreth ajetit të parë dhe folëm shkaku pse ka zbrit ky ajet. Por pak dhe të bëjnë një përsëritje në lidhje me hutben e kaluar. Allah thot, ja ejuhalladhina amenu, la tuqaddimu bejne jedej Allahi wa rasuli, wattaqullah. O ju të cilët keni besuar drejt, mos nxitoni me fol, me dhon qëndrimin tuj, me dhon mendimin tuj, para fjalës Allahu dhe fjalës së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Thot Abdullah ibn Mes'udi radiallahu ta'ala anhu, idha sami'tumullahe yaqul, ja ejuhalladhina amanu, fa arhiha sam'ak. Nëse ndëgjon se Allahu thot, o ju të cilët keni besuar, thot hape veshin, fe innema huwe, imma khairun tu'mer bihi, wa imma nehjun tunha anhu. Kur ndëgjon vëllezër se Allahu thot Kur'an, shumë herë dhe shqipe lexon, o ju të cilët keni besuar. Abdullah ibn Mesudi thot, hapni veshët, se këtu ka një hajr i madh, që Allahu të urdhëron ta veprosh atë hajrin, apo është një sherr i madh, që Allahu Gjelleshanu të ndalon nga ai sherri. Thot Abdullah ibn Abasi, kur i pa disa njerëz duke fol, dhe i pa të tjerë që flasin për hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ju tha radiallahu ta'ala anhu, ema të khafun en tu'adhabu, au yukhsafa bikum an taqulu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa qala fulan. Indëgjaj Abdullah ibn Abasi do musliman, tabiin e kështu me radh, dikush duke thonë ka thonë Muhamedi alayhis salam, dikush tjetër bie një mendim tjetër ka thonë filani, tha tha, a nuk keni frikë se Allahu Gjelleshanu do t'ju dënon apo do të qahet toka dhe do t'ju përbine? Nuk i lejohet dikujt thotë ka thonë Muhamedi alayhis salam, dhe pas asaj thotë ka thonë edhe filani. Sot vllai dashur, a nuk i hasim këto probleme? Ti ja tregon hadithin qartë, mirë, pastër, metodën më të mirë. Ai thot po, a unë këtë hadith nuk e marr, unë jam qetër me dhep.
A ka me dheb për mi me dhebin e Muhamedit sallallahu aleyhi wasallam? A mund të ketë? Që Omer ibn Abdulaziz radiallahu ta'ala anhu thot, shkrujti një letër dhe tha, lexonjena për të gjithë qytetet, vilajetet e muslimanve. Një fresht vogël, një fjalë. Innehu la ra'ya li ahadin ma'a an-nabi sallallahu alaihi wasallam. E boni ligj, kushtetut, nuk I lejohet dikujt fole duke pas hadith pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Shqyqoni çka ka ndodhur në kohën e Imam Shafiut rahimahullah. Imam Shafiu e ndëgjoi një hadith, dikush I tregoi një hadith, e një person I tha, فقال له رجل أتأخذ به يا أبا عبد الله يعني أتأخذ بهذا الحديث كت حديثا إذا إمام شافيوت أبا عبد الله أمرتي كت حديث أزبطنتي كت حديث ونرفزو إمام شافيوت ذا شيء إيش كيف أفلزر في كنيسة أنا مسيمون إنكيش تشمبتي مكشتو سيمون تنفسش تموها أمارون كت حديث في كنيسة أنا مسيمون إنكيش Pastaj tha, au tara ala wasati zinnaren, na me kulu bihi, a mos shet që kom lidh të mjedisi jem, një kolan, atëherë jo muslimon kanë lidh do kolana, që të dalohen prej muslimonve. E Imam Shafiu thot, bre, në gjamion, mos jom unë në kishti, dhe me thonë, nuk jom unë e krishter, nuk jom unë e prift, me në vetë tia e merë fjallën e Muhamedit sallallahu aleyhi ve sellem, ose mos e shet që atë kolanin e kom lidh unë të brezi im, edhe që dalom që unë nuk jam muslimon, gjdo fjalë që më vjen nga pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem, unë e marë ato. Pra ndaj vrezër, vallahe, nëse e shikon perandorin e movite, që atëhere ka pas veç Kur'an dhe suneti Muhamedit aleyhi selam, për 94 vite e movitet, e përhapën islamin deri në Indi. Shkoni trokitën dirët e Kinës, e detirun Kinën me dhonë gjizje. Shkoni pastaj vazhdun në Afrikë, vazhdun në vendet e Kafkazit e gjithkund, arritën Sicili. Më tepër si një vjetë Sicilia ka qenë shtet islam. Vazhdun në Andalozi, prej vitit 711 deri në vitin 1490, Andalozia, Shpania e sodit shtet islam. Ama atëherë nuk ishte mendime shumë. Vetëm ka thonë Allahu dhe ka thonë pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem. Do ta përfundoj vëllezër me një tregim I cili është gjigant. Allahu Gjelleshanu I edukoi shokët e Muhamedit aleyhi selam me këtë ajet. Ja eyyuhalladhina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli. Shiqoni, o ju të cilët keni besuar, mos dilni, mos folni para fjalës Allahu dhe fjalës pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem. Kjo mjaftoi për sahabët deri sa vdiqën ato. Shiqoni vëllezër, në vitin e 10 sipas hijretit, e dim në haxhin e lamtumirës. Shokët e Muhamedit alayhis salam e morën dersin, leksionin prej Allahut subhanahu wa taala. Flet Muhamedi alayhis salam, nuk ka fjalë tjetër, çka thash hutbën e kaluar. Dhe shenjtëria Muhamedit alayhis salam, kur ka qenë e gjallë, është një sot që është I vdekur, është e njëjta sikur se me qenë I gjallë. Nuk lejohet. Dikush ta jep një hadith pejgamberit alayhis salam, ti e kthen kokën gjajs të majt, kjo është një lloj se ti para pejgamberit alayhis salam e refuzon fjalën e Muhamedit alayhis salam, edhe pse ai nuk është prezent me ti me ne, por fjala ati duhet çohet vet. Keni kujdes, analizoni vëllezër këtë çka do ta them. E ka nxjerrë Imam Buhariu dhe Imam Muslimi. An Abi Bakrata Nafi' ibn al-Harith, në haxhin e lamtumirës. Pejgamberi alayhis salam bajti shumë fjalime. Unë prej asaj do ta ceki vetëm ajo e cila ka të bone me temën tonë. Tha Muhamedi alayhis salam, a dinin haxhin e lamtumirës sa ishin? Ka shumë mendime. Thuhet afër 100.000 sahabi. E kanë përcjell zonin. Sikund ka pas njeri që e ka përcjell ato çka ka thonë Muhamedi alayhis salam. Dhe pejgamberi alayhis salam ju thot ditën e 10, dita e kurbanit. E ju yawmin hadha. Cila ditë sot? Ato gjithë për kurban janë mbledh, dita e 10. Çka thanë sahabët? A u përgjegjen? A thanë dita e 10? Yawmun nahr. Allahu wa rasuluhu a'lam. Allahu dhe I dërguari ati e din më mirë. Fasakata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hatta dhananna annahu sayusammi bighayri ismi. Aq gjatë ka hesht Muhamedi alayhis salam derisa ne mendum, ai është duke menduar dhe ka me thon
një ditë tjetër, do të gabone, mund që të thote nënti, do më thonë i Arafatit. Tha pejgamberi alayhis salam, elejse yawmun nahr, a nuk është dita e kurbanit sot? Ato gjithë thanë, bela, po, dita e kurbanit është. Pastaj tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, eju shehrin hadha, në cilin mu jemi ne tash? Kurban kur pritet? Dhulhijje. Sahabët thanë, Allahu wa rasuluhu a'lam, nuk dalim para. Allahu dhe i dërguari e tij e din më mirë se në cilin mu jemi. Fasakata hatta dhananna annahu sayusammi bighayri ismi. Heshti Muhamedi alayhis salam derisa ne mendum që ka me dallashit muin. Tha, elejse dhulhijje? A nuk jemi në dhulhijje? Kalu bela, po thënë dhulhijje jemi sahabët. Pasi që tha Muhamedi alayhis salam, eju beledin hadha, pitja tret. Në cilën vend që jemi ne? Djetë se në Mekkë është ajo. Kalu Allahu wa rasulu a'lam, Allahu dhe i dërguar i ti din më së mirti. Përsëri sekete hatta dhananna annahu sayusammi bighayri ismi. Heshti atë gjatë Muhamedi alayhis salam derisa ne mendum ka me dallashit, me thonë Taifja ose Medinja. Elejse bil beldetil haram, a nuk është harami dhe me thonë Mekja? Kulna bela, shqyqani vlezër, bi 100.000 sahabi, as një nuk guxon me thonë përgjegje para Muhamedit sallallahu aleyhi wasallam. Dhe të gjithë e din përgjegjen, e din që është dita e 10, yawmun nahr, as kush nuk tha, po thanë, Allahu wa rasulu a'lam, e din që janë në dhulhijje, as njoni nuk u përgjegj, nuk tha jena në dhulhijje, fa Allahu wa rasuluhu a'lam, e dishin që janë në Mekke, ajo është teritori Mekkes, por të gjithë thanë Allahu wa rasuluhu a'lam. Shokëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam vlezër, ju kam mjaftu vetëm një vërejtje e vogël prej Allahut xhelleshanhu dhe kam mjaftu deri në atë ditë që nda prej kësaj dunjaje. Prandaj ne do të vazhdojmë vlezër akoma me këto 5 thirrje që kanë të bëjnë me surën Hujurat, në realitet 6 ai përmledh gjithë njerëzimin. Prandaj ai i cili refuzon hadithin e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam tash është një lloj sikur se e ka refuzu hadithin e Muhamedit alayhis salam, fjalën e Muhamedit alayhis salam, duke qenë ai i gjallë. Aqulu qawli hadha wastaghfir